Një rast i rënd ka ndodhur dje në fshatin Gratës të Vushtrisë. Prokuroria ka nisur hetimet pasi një burru gjet pa shenja jetë në motel në orët e mbrëmjes. Policia e Kosovës njofton se i njëjti është gjetur i vdekur dje rreth orës 19:30, ndërsa rasti është cilësuar si vdekje e dyshimt. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar mjeku kujdestar, ndërsa me vendim të prokurorit trupi i pajet i viktimës është dërguar për obduksion. Është raportuar se është gjetur pa shenja jetë një mashkull kosovar. Vdekjen e viktimës e ka konstatuar mjeku kujdestar, ndërsa me vendim të prokurorit trupi i pajet i viktimës dërgohet për obduksion në Institutin Mjekologjor, thuhet në raportin e policisë. Si pas burimeve tona, i ndjeri thuhet se ishte 67 vjeqë.